Histori e pazakont e vajzës shtatzan. Në vend të bebit, rritej tumori. Gëzimi lajmit të shtatzanis nuk zgjati shumë për gruan australiane, e cila teksa bënte kontrollin e radhës, mësoi se në vend të një fëmije, në trupin e saj, gjendej një tumor. Ajo ka mësuar për sëmundjen rreth javës së 8 të shtatzanis. 29-vjeçarja, e cila mendonte se do të bëhej nën për herë të dytë, është shokuar kur doktorët i kanë thënë se në trupin e saj nuk rritet një fetus, por që liza të rrezikshme kanceroze. Një sëmundje e tillë kaktohet nga një anomalitet i placentës. Një sindrom e tillë e rrallë mund të ndodh në një nga 1000 shtatzani. Ajo vetë ka treguar se është shokuar kur ka mësuar një lajm të tillë. Si ka mundësi të mos jetë një bebe? Unë mendoja gjatë gjithë kohës se isha shtatzan. Kisha të vjella, është shprehur ajo, duke shtuar se ka qenë e tmerrshme për të të pranoj diçka të tillë. Por ky nuk ishte lajmi vetëm i keq për të. Pas pak kohësh mjekti thanë se tumori po ecën me hapa të mëdha. Menjëherë ajo i është nënshtruar trajtimeve me kimioterapi dhe mjekimeve të mëvonshme. Theu brenda meje e dija se kisha një lloj kanceri që me trajtim të mirë mund të kisha shanse për mbijetesë, por të qëndroja aq gjatë me njerëz të cilët ishin në gjendje kritike më bënte shumë keq. Ka rrëfyer ajo. 3 vjet më pas, 29-vjeçarja arriti të mund sëmundjen dhe mrekullia ndodhi. 8 muaj më vonë solli në jetë vajzën e saj Indi. Gjithsesi ajo tregon se edhe pse lajmi se ishte sërish shtatzan e lumturoi pafund, frika se mos përsëritej diçka e tillë ishte po aty, derisa pa voglushe në krahët e saj.